I më rikthyer s'pak je pretencën për Vangjush Dakon, ish kryebashkiakun e Durrësit, i marr i pandehur për shpërdorim detyre në dy raste. Prokurori s'pak Sotir Klapi kërkoi dënimin me 4 vite burg për shkak të gjykimit të shkurtuar nëse shpallet fajtor. Dakos do t'i ulet 1/3 e dënimit duke zbritur në 2.8 vite. Do të kemi lidhje drejt për drejt me Eni Ferratin për të mësuar më shumë. Eni, përshëndes. Pretenca ka dhënë vendimin për sa i përket ish kryebashkiakut të Durrësit, zotit Vangjush Dako, o thuaj diçka më shumë. Përshëndeti i lirë, ish zyrtari i lartë, Vangjush Dako nuk ka qenë i pranishëm vetë në seancën e zhvilluar në gjykatën e posaçme, i përfaqësohej nga avokati Petrit Ismaili, ndërkohë që prokurori i SPAK ka lexuar dhe pretencën e gjatë, voluminoze, lidhur pikërisht me akuzën e shpërdorimit të detyrës në dy raste ndaj ish kryebashkiakut Dako. Prokurori i SPAK, Sotir Klapi, kërkoi shpalljen fajtor të ish kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako, sa i takon ndërtimit, sa i takon lejes për ndërtimin e një pallati në qytetin e Durrësit në vitin 2014, ku SPAK pretendon se megjithse leja ishte dhënë për 7 kate, pallati u ndërtua me 11 kate dhe ndërkohë që kishte përfunduar pikërisht dhe ndërtimi i kateve shtesë, prej 4 kateve shtesë nga leja fillestare, bashkia kreu dokumentacionin pikërisht pasi banorët ishin futur në palat, u shpreh prokurori i SPAK Sotir Klapi, ndërkohë që nga ana tjetër gjithashtu SPAK kërkoi që ish kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako të shpallet fajtor dhe për episodin tjetër të shpërdorimit të detyrës që ka të bëjë pikërisht me një tender për supervizimin e promenadës mbrojtjes së dalgëve për vijën bregdetare nga zona e plazhit të vjetër ose Bryli deri në Currila për një tender i cili në fakt është denoncuar dhe nga kontrolli i lartë i shtetit nga një audit i kryer në atë kohë pikërisht nga KLSH, ku sipas pak dëmi ekonomik që i ka shkaktuar buxhetit të shtetit pikërisht veprimet e bashkisë Durrës dhe të titullarit të saj Vangjush Dako për llogaritën e vlerën e rreth 18 milion lekëve të reja, një dëm ekonomik i cili megjithse është pranuar vetë nga ana e bashkisë së Durrësit në atë kohë, nuk është rikuperuar nga kompania e cila fitoi tenderin duke mos u kthyer parat pas në buxhetin e shtetit. Nga ana tjetër, kujtojmë këtu që Vangjush Dako u arrestua në qershor të vitit të kaluar, pikërisht me urdhër të SPAK dhe pasi qëndroi për 8 muaj në para burgim, ati ju zbut masa e sigurisë për shkak të tejkalimit të afateve nga arrest në burg në arrest shtëpi, aty ku mbahet edhe aktualisht, megjithse zoti Dako u shpall fajtor tashmë ndjes, megjithse SPAK kërkon tashmë dënimin e zotit Dako në shkallë të parë, ku seanca e ardhshme pritet të jetë në datën 21 nëntor, edhe nëse do të kemi një vendim dhe nëse do të shpallet i fajshëm zotit Dako, ky nuk është një vendim i ekzekutueshëm. SPAK kërkoi dënimin me 4 vite burg për të, por në aplikim të gjykimit të shkurtuar, dënimin përfundimtar dhe bashkimin e dënimeve për të dy episodet e shpërdorimit të detyrës në një dënim të vetëm prej 2 vite e 8 muaj burg. Nga ana tjetër, për këtë dosje e cila është sopëzuar, do toja pasi disa prej personave të tjerë të akuzuar është shpallur mos kompetenca nga ana e gjykatës posaçme duke i kaluar çështja për gjykim në Durrës, ndërkohë që disa të tjerë kanë zgjedhur të shkojnë me gjykim të zakonshëm dhe jo gjykim të shkurtuar siç kërkoi zoti Dako. Nga ana tjetër është dhënë pretenca dhe për disa personat e tjerë të cilët janë pjesë e kësaj dosje, kryesisht zyrtarët bashkisë, por dhe ndërtuesi sa i takon në pallatit i cili është legalizuar, ndërkohë që është shpërdoruar detyra nga ana e zyrtarëve të bashkisë, kështu për ish topografin e bashkisë Fatmir Ejupi, prokurori i SPAK Sotir Klapi kërkoi dënimin e tij me 3 vite burg për akuzën e falsifikimit të dokumentave, vulave dhe stampave, por në aplikim të gjykimit të shkurtuar, dënimin përfundimtar me 2 vite për ish për ndërtuesin Fiqeri Farruku, gjithashtu për të njëjtën akuzë falsifikimin e dokumentave, u kërkua dënimi me 3 vite, por në aplikim të gjykimit të shkurtuar, zbritje në 2 vite burg dhe për shkak të moshës së tij, pezullimin e dënimit me burg dhe vendosjen në shërbim prove. Gjithashtu për të njëjtën akuz, falsifikim të dokumentave, u kërkua dënimi me 3 vite burg dhe për shtetasin Adrian Bulku dhe me gjykim të shkurtuar 2 vite për pezullim për shkak të moshës dhe vendosjen në shërbim prove.
Tashmë mbetet për të parë në datën 21 nëntor, nëse do të kemi vetëm mbrojtjen e avokatëve apo gjykata e posaçme, konkretisht gjyqtarja Elsa Ulliri, do të shprehet me një vendimarrje mbi kërkesën e prokurorisë së posaçme. Po, eni edhe diçka tjetër, zoti Edmond Haxhinaso, duket se është paraqitur ditën e sotme në SPAK. Vazhdon që tjetë brënda zyrave të këti institucioni, a ke informacione se për çfarë është thirrur ai? Në fakt, prej orës 2 ishë ministri i jashtëm dhe ministri i infrastrukturës, si përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Edmond Haxhinaso vjen të ndodhet në ambientet e prokurorisë së posaçme. Aty kemi arritur të mësojmë që është paraqitur në cilësinë e personit që ka dieni lidhur me dosjen hetimore të SPAK ndaj ish-presidentit Ilir Meta, kujtoj këtu që në fakt në këtë dosje, gjithashtu, si pas pak është përfshirë dhe bashkëshortja, apo ish bashkëshortja e ti, Monika Kryemadhi, nuk dihet se për kë episod, mbi akuzat që janë ngritur, ndaj zotit Meta, ajo e korupcionit pasiv në tre raste, pastrimit parave dhe fshehjes e mos deklarimit të pasurive, po pyetet pikërisht zoti Haxhinaso në raport me dosjen ndaj ish presidentit Meta, një dosje e cila tashmë ka përfunduar në gjykatën e posaçme të apelit, sa i takon masës së sigurisë, ku zoti Meta ka kërkuar një masë më të butë duke ankimuar vendimin e cili e la në qeli dhe në masën e arrestit me burg për zotin Meta. Mbetet për të parë nëse vetë zoti Haxhinaso, i cili në fakt nuk u pranua të prononcojë në hyrje të prokurorisë posaçme, do të jap më shumë detaje se për kë episod apo për komunikime apo për veprime të dyshimta që janë evidentuar nga SPAK, është pyetur pikërisht nga agjentët e byrosë kombëtare të hetimit. Po, eni edhe diçka ditën e sotme në SPAK është paraqitur gjithashtu edhe zoti Dritana Golli ka dhënë shpjegime, thuhet, kreu i Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Kemi informacione në lidhje me këtë? Në fakt nuk dihet se për çfarë çështje apo dosje hetimore Dritana Golli, kreu i Fondit Shqiptar të Zhvillimit apo pasuesi i Benet Besit në këtë pozicion, është marrë në pyetje nga ana e prokurorisë së posaçme. Vetë zotja Golli në fakt, megjithëse u pyet nga ana e gazetarëve, nuk pranoi të jap sqarime se në çfarë cilësie dhe për çfarë dosje hetimore është pyetur nga ana e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Eni, faleminderit shumë, turi punë mbar.